Jemi në ditar tek një tjetër zhvillim, është publikuar nga Global Firepower, indeksi ushtrive më të forta dhe atyre më të dobta në botë për vitin 2024. Si çdiet, vendin e parë ruan prej vitesh ushtria amerikane, fal investimeve të vazhdueshme, sidomos në teknologji dhe më pas renditen ushtrit e vendeve të tjera, ku ushtria amerikane ndiqet nga ajo ruse dhe kineze. Për më shumë për këtë raport do të flasim me producentin Eno Luarasi. Eno, e nisim me ushtrinë amerikane, e cila mbetet e para, apo jo, dhe raporti referohet vitit 2024. Po, janë të dhënat e Global Firepower, si që tam, është një agjenci e cila merë në bazë disa faktor, janë rreth 60 faktor që merën parasysh për këto logaritje. Një pjesë për cilave ne do të ndalemi dhe pas. Sigurisht, janë resurset natyrore, fuqia punëtore, zhvillim teknologjisë ushtarak, mosha për të qenë ushtarak, armatimet edhe të tjerë. Të gjitha këto bashkë bëhet një mesatare dhe del një indeks i cili sipas Global Firepower, sa më i ulët jetë ky indeks, aq më e fortë është një ushtri e një vendi. Dhe sigurisht SBA-ja kishte indeksin më të ulët nga gjithë vendet e tjera. Dhe siç mund ta shikojmë, kjo është renditja 2024-s ku sigurisht dominon SBA-ja, është fuqia absolute më e madhe në botë për sa i përket ushtrisë. Pastaj vjen Rusia, Kina. Kina e dim që ka një super ushtri të madhe. Gjithashtu dhe Rusia, pasi është aktualisht në një konflikt e sipër me Ukrainën. India gjithashtu është një super fuqi, përveç se është një fuqi bërthamore, ashtu si dhe Kina dhe India ka një numër popullsie shumë të madhe dhe resurse të pafundme. Në vendin e 5 këtë herë është ngjitur Korea e Jugut për shkak të tensioneve që ajo ka vazhdimisht me koronaviriut, është militarizuar edhe më shumë. Britani e Madhe është fuqia e parë europiane në këtë renditje, pastaj vjen Japonia, Turqia sigurisht që ajo ka një super fuqi ushtarake, është nga ushtrit më të forta të NATO-s, aleancës së veriut, Pakistani dhe Italia është në vendin e 10. Çfarë më bën çudi në këtë renditje është Gjermania në vendin e 19 dhe Italia në të 10-tin. Po, Gjermania edhe pse ka shtuar buxhetin në mënyrë të frikshme, përsëri Gjermania nuk ka arritur të hypi shumë vende. Aktualisht Gjermania në 2023 renditeshe në 25-in ose 26-in në mesë gaboj. Disa përparime i ka bërë. Ka bërë disa përparime për shkak të shtimit të buxhetit ushtarak, por gjithashtu dhe të për shkak të pajisjeve pak të vjetra që ka Gjermania që nuk i ka në gjendje operacionale. Dakord. Pastaj Polonia, siç e dim, është një vend që po synon të bëhet vendi i tretë për sa i përket forcave të NATO-s në Europë për nga fuqia, po investon shumë në ushtri, po blen tanke Abrams nga Amerika, avionet F-35, tanket K2 Panther nga Korea e Jugut dhe shumë armatime të tjera. Dhe të mos harojmë që një pjesë prej këtyre vendeve po ndihmojnë edhe Ukrainën në luftë përballë ushtrisë ruse që është vendi i dytë. Dhe ndalemi pak tek disa nga ato faktorë që ti përmendë pak më parë që ndikojnë në këtë indeks dhe në renditjen e Amerikës në vend të parë. I marrim me radhë aviacioni. Aviacioni sigurisht në luftën moderne arma kryesore tashmë është aviacioni, kush dominon aerin, dominon edhe luftën. Dhe SBA-t këtu janë në vendin e parë, kanë një diferencë shumë të madhe në krahasim me vendet e tjera si Rusia dhe Kina, kanë 13209 avion. Të gjitha bashk nuk bëjnë sa Amerika. Duke marrë parasysh që aty janë gjitha llojet e modeleve F-35, F-16, F-18, F-22 Raptor dhe shumë avion të tjerë bombardues, transportues, ushtarake të tjerë. Që janë edhe të prodhuarisht azi, janë të moderne. Sigurisht janë avion të gjeneratës së 5, siç është F-35 ose F-22 Raptor, janë avion të fjerës fundit, por mos harrojmë që F-16 dhe F-18 me vërtet janë në avion të gjeneratës 4, por janë avion që bëjnë diferencën, pasi ndër vite janë modifikuar. Sigurisht, Rusia ka një nga flotat ajrore më të forta në botë, edhe ajo ka avion të gjeneratës 5, ka dhe shumë avion të gjeneratës 4, dhe me të vërtet është, dhe prandaj dhe po dominon luftën në ajër në Ukrainë, dhe prandaj dhe Zelenski vazhdimisht kërkon sistemi antiaerore avion luftarak ushtrinë ruse si ashtu në ajër dhe ashtu në tokë. Gjithashtu dhe Kina, India ka dhe një aviacion shumë të zhvilluar. Madje të tre vendet e para janë të vetmet vende që kanë avion të gjeneratës 5. Dakord, se India më pas duke mos qenë vend në konflikt mbetet me aviacionin e vjetër dhe Korea e Jugut. Korea e Jugut sigurisht ka, investuar shumë dhe është gati për të marrë F-35-at amerikan që janë avion të gjeneratës 5. Dakord, nga aviacioni shohim pak kemi tanket. Tanket, po. Këtu ka një ndryshim.
Rusia është ushtria dominuese. Sipas Global Firepower, Rusia ka 14.777 tanke, por sipas disa organizave të tjera dhe ekspertëve të huaj, ky numër mund të jetë çik më i vogël, mund të jetë 13.000 ose 12.000 tanke. Sepse një pjesë janë shkatruar në luftë apo janë jo funksional. Që në fillim para se të fillonte konflikti me Ukrainën, por Rusia dim që ka një nga ushtritë më të mëdha dhe uzinat më të mëdha të prodhimit tankeve dhe mendohet se brenda vitit kanë arritur të prodhojnë deri në 2000 tanke të reja për të zvendosur humbjet që kanë pasur. Në këtë numër 14.777 sigurisht janë tanke që nga periudha e post-luftës së botërore, që janë tanke T-55, T-59 dhe me radhë T-62, janë pak të vjetër, por Rusia është duke i bërë upgrade, duke i përmirësuar vazhdimisht, të cilat janë dërguar dhe në Ukrainë, përveç tankeve të gjeneratës 4 dhe T-5 që sigurisht dhe Rusia i ka. Pasaj vjen Korea e Veriut. Dhe këtu hyn e re në klasifikim Korea Veriut, Egjipti, Kina dhe Shëba janë por zhvendosur në vend të 4 dhe T-5. Korea Veriut dim që është një nga vendet më militare në botë. Ka tanke të prodhimit të saj dhe tanke kryesisht të prodhimit rus, por duke qenë se është një vend aq i izoluar, të dhënat janë shumë të pakta dhe nuk dihet sa efektiv. Mund të ketë më shumë apo edhe shumë pak. Tanke që dhe vet Korea Veriut i ka prodhuar. Por ajo që bën diçka që të rejtë vëmëndi janë shëbëja në vënd të fundit, në vënd të 5. 4.657 tanke, me të vërtet mund ketë më pak, por filozofia e shëbëjave është që, ok, ne kemi më pak tanke, po i kemi më të mirë se Rusia. E guptoj, dakor, dhe ato janë tanket për cilat po lutet aj shumë Ukraina për të mposhtur 14.777 Rusis. Kalëm tek Marina, kush e ka Marina më të madhe dhe përsëri Rusia në vënd të parë dhe Amerika në vënd të katërt? Po, përsëri Rusia dominon për numër total të flotës detare. Ka më shumë anije aktualisht se SBA-ja. Pasaj vjen Kina, Korea Veriut dhe SBA-ja është vend në 4 dhe më pas Suedia. Por me gjitha të, është shumë e rëndësishme. Edhe pse SBA-t kanë më pak anije flot se Kina dhe Rusia, e rëndësishme është aeroplan mbajtësit. A, dakord. Çfarë janë aeroplan mbajtësit? Janë ato që transportojnë avionët. Dhe si shumë të shikojmë, SBA-ja dominon. Kush ka më shumë aeroplan mbajtëse, dominon dhe detin. E kuptaj. Ke mundësi të dislokosh forca kudo në çdo vend të botës, SBA-ja ka 10 tilla. Imagjino ku ishte konflikti që sapo nisi konflikti Izrael-Gaza, SBA-ja kishte mundësi të çojë dy aeroplan mbajtëse në afër Izraelit. Dy të tjera i lanë në mesdhe, dy të tjera i çojnë në detin e Kinës. Pra, ka një flot me aeroplan bajtëse të pa fund me dhe janë shumë teknologjike. Kina ka dy, por një e ka ende në prodhim, dhe pritet së shpejti të bëhet me tre, dhe është e vetmja që mund të krasor dhe me aeroplan bajtësen Gerald Ford, dhe cila dim që është më avancuar në botë, por përsëri... Dakord. India, Italia, Britania e Madhe, Franca dhe Rusia vetëm në vend të 6 me nga një aeroplan. Po janë vetëm vendet në botë që kanë aeroplan mbajtëse. Dakor, kemi edhe një moment tjetër, përsëri nga shtetet me personelin aktiv më të madh. Këtu sigurisht dominon popullsia e këtyre vendeve, normale, është Kina vendi i parë me 2 milion ushtarë, ndjekur nga India. Ushtarë, jo rezervist. Jo, janë ushtarë efektiv. Janë në efektiv. Janë të veshur ushtarak, jo rezervist. Këto janë vetëm efektivët. Personal ushtarak i mirësit. Sigurisht është Korea Veriut, se cila është vend militar dhe dihet, dhe Ukraina, e cila ka mobilizuar dhe një pjesë të madhe të popullsisë saj në këtë luftë, pasi është në konflikt me Rusi. Dakor. Eno tha pak më parë që ato që ndikojnë në indeks janë shumë, por ne kemi marrë vetëm një pjesë në fakt sipas shteteve që investojnë më shumë. Ndalemi pak tek buxheti, se kush investon më shumë tek ushtria? Ushtria amerikane është më e madhja, por do të shohim nëse ka edhe buxheti më të madh apo jo, dhe s'kishte si të ndodhte ndryshe. Pa diskutim, buxheti i SBA-ve është 831 miliard dollar. Një diferencë shumë e madhe me gjithë vendet e tjera, është e paarritshme praktikisht. Dim që në SBA janë disa nga kompanitë më të mëdha në botë të prodhimit të armëve, si Lockheed Martin e të tjera, Boeing e të tjera. Dominon në mënyrë absolute, pastaj vjen Kina, e cila ka një rritje shumë të madhe që nga viti 2005 në Mosgaboj, në investimet në ushtri, në 227 miliard dhe përveçduar pastaj me vendet e tjera dhe Arabia Saudita, e cila gjithmonë është në këtë presionin për shkak të pozitës saj gjeografike,
ku që ka investuar shumë i duhet të jetë e gatshme. Rreth 71 miliard dollar. Dakord. Folëm për Shtetet e Bashkuara të Amerikës që kryesisht kryesojnë. Megjithatë, si kanë ndryshuar ndër vite dhe shoh që SBA-ja kryeson paktën në 4 vitet e fundit. Një fakt interesant është që renditja e këtyre 4 vendeve të para ka qenë në 2011-ën që nuk ndryshon aktualisht. I vetmi ndryshim në 2010-ën ka qenë që Kina ishte në vend të tretë dhe Rusia në vend të katërt. Po që prej 2011-ës kjo nuk ka ndryshuar më. 4 vendet e para kanë qenë pa ndryshuar. Vetëm vendet e pesta kanë ndryshuar siç mund ta shikojmë tani Korea e Jugut, Britania, Japonia dhe dyer Japonia në 2021-2022. Dhe kjo vjen si pasojë se Korea e Jugut është gjithmonë në këtë tensionin e madh me Korenë e Veriut për shkak se Korea e Veriut bën këto testet bërthamore me raketa balistike e tjerë. Dakor, dhe cilat kanë qenë shtetet që kanë njohur edhe rritje më të madhe të buxhetit sa i takon pikërisht ushtrisë? Sapo e tham, është Korea e Jugut, për shkak dhe Japonia përfshihet në këtë, pasi është në këtë konfliktin me Korenë e Veriut. Pa. Turqia është një nga vendet më militare në Europë. Dhe ajo ka njohur një zhvillim shumë të madh ushtarak, sidomos në prodhimin e droneve, tanieve, është duke prodhuar avionët e saj, Irani sigurisht, Izraeli që prej nisjes konfliktit ka arritur goxha prodhimin ushtarak, dhe Gjermania sigurisht që me këtë buxhetin 100 miliard famshmin ka njohur rritje. Por në vendin 31 ndodhet edhe Shqipëria në këtë rritje. Ne nuk është nuk për sa i përket vendeve që kanë bërë rritje. Pa. Por faktikisht ne renditemi në vendin e 90 dhe në vitin 2023 kemi qenë në vendin e 91. Do të kemi progresuar vetëm një shkallë, pasi ne kemi marrë dhe dronin baraktar, kemi bërë investime në disa hamvi, në helikopter, në armatime moderne. Dhe ja ku raditemi në vendin e 7 mes shteteve të rajonit. Po, për sa i përket vendeve të rajonit, ne renditemi në vendin e 7, sigurisht Turqia, Greqia, Rumania zon vendin kryesor. Turqia është një gjë tjetër komplet nga vendet e tjera në këtë tabelë. Serbia po shndrohet në shqetësim, ne diskutuam edhe më herët. Serbia është kthyer në një shqetësim, ka njohur dhe ajo rritje, është aktualisht 56-ta në rang global në 145 shtete që janë renditur nga Global. Por që vazhdon të prodhojë. Power dhe vazhdon të prodhojë. Eksportoj po ashtu. Sigurisht. Dhe e mbyll listën Kosova, e cila ka edhe ushtrim më të re, edhe më të sigurisht. Dakord. Shohim pak se ne nisëm me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Rusinë dhe Kinën që kryesonin për ushtrit më të mëdha të botës në 2024. Shohim kush e mbyll këtë listë. Listën e mbyll Butani, Moldavia, Surinami, Somalia dhe Benin janë shtetet e vogla kryesisht, kanë ushtri shumë modeste dhe këto janë 5 vendet e fundit që mbyllin listën e Global Firepower. Dakord, Teno, faleminderit shumë që na i risolle në vëmendje dhe do të shihemi edhe me të tjera tema që do të trajtojmë në ditar.